gjithë, hajdeni të gjithë. Hajde. Kujdes për Laert Vasilin! Vetëm Valbona. Aldo, Aldo. Aldo, qesh, Aldo, Aldo. Shko pëshpërit në vesh. Patjetër. Erdi Tiri, lojtari i ri. Ta nxjerrim në nominim Tirin. Mblidhet byroja politike. Deri në 6 të mëngjesit. Del, del shoqja Gerta, shoqja Gerta dhe thot, shokëni, vijën e partisë e keni devijuar, do t'internoheni shokëni, sepse partia, byroja politike dhe ngrihet ai tjetri dhe thot, partia ime më dënon, do të dënojmë, partia ime më dënon, në nominim të përhershëm shoqja Greta, në nominim të përhershëm shoqja Greta, dhe byroja politike, Aleanca e Divanit të Kuq, pa pritur, Aleanca e Divanit të Kuq, ka devijuar, janë bërë fraksione, dy këndej, tre andej, pesë nga krahu tjetër, dhe shoqja Gerta thot në prime, ne e kishim vendosur, por devijuam. Bravo, rroftë klasa punëtore, operativët e lagjes edhe partia jonë dhe pushteti i parti popull. Shoqja Greta, Teatri, e kam Gerta. Edhe një lavdi, lavdi, lavdi partis, lavdi partis, shoqja Gerta, shoqja Gerta, shoqja Gerta, lavdi. Kujto, kujto. Je bo ato gol. O Gerta. Bo vetën. Ti ishe ti futbollist, nuk do e lije futbollist.